Femna igen. Paula chuot. Aha. Okej. Okej. Jo, përshëndetje shipe, un jam Talon Tabaza dhe mirë se erdhët te një video e re për gaming. Kena me lutje bëni lojë që quhet an episodic horror, domethënë një episod horroristik, që quhet Fears to Fathom. Fears to Fathom ka edhe një kuptim që i bjen frika për të kuptuar. Home Alone. Home Alone, mos jam Kevini unë, shtëpia e vet, domethënë vetën në shtëpi. Mos jam unë duke luajtur si Kevini. Se Home Alone e ka Kevini atë filmin, edhe shipe, që shkash që ju thonë, kjo loja është e bome, dhe më thonë, unë jam vetën në shtëpi, edhe ma shumë zdi, veshë e di që jam vetën në shtëpi. Ok, episodes, s'po s'ka options, me një me shurë, ok, episodes, dhe më thonë, shipe, këto epizod atyre kanë me ardhë, unë është vetëm një epizod që qëtë Home Alone, vetën në shtëpi, ndërsa këta epizod atyre kanë me ardhë, se nuk është loja komplet. Se këto lojat shipe vynë ma shumë që more episodes are coming soon. Epizodat do të vynë së shpejti. Okej, okay, Home Alone. Fears to Fathom, episode 1. Frika për të kuptuar. Okej, okay, Home Alone, July. Okej, okay, në korrik, i 2 meti korrik. Mare, i sa ti unë sot, sot është ti i teti. Dhe me thonë, kje po s'ka ndodhë. Para kod, mas 4 dite do të ndodhë. I didn't want to put this up in writing just for it to be called a piece of fiction. I didn't even know where to start. Well, start wherever you want, you fucking piece of bacon. Excuse my lack of good storytelling skills. Okay, so you must be a good boy then. Telling a fair tale story, man. I guess I'll just start. Yes, we're gonna start. We're gonna start playing this game. Apo, shqip, apo vazhdojna me lujë qëtë lojë. Edhe pse nuk e di, it was in the middle of the summer. Ka qenë në mes të verës. My parents had left for a weather... Okay, prindërit e mi më kanë lënë më vetën për një trip pune, which means I was all by myself for the weekend. Që do me thonë jam konë i vetëm në shtëpi gjatë gjithë javës. Also, I feel like I don't have to mention that my sleep schedule was really messed up around this time. I was sleeping get out just about my time of the day. Okay, po ka dhe problem me gjumin, që nuk po mund, do me thonë me fjetë, po qohet ko pas ko adin. Thought I did plan on, okay. Okay, shqipe, që shë kuptova unë tash, se nuk e di sa pe kuptoni jo anglishtën, kërkaj në diez. Qënë të bo mëre? Ush pak, qënë kesh të mëre? I woke up at around 8 after a nap that evening. Okej, Space po thot mu që pishtratit. Wow. Shqipe, që shkesh të thonë se pak me t'i fjallë angoj, se s'pa muj me full kur përko aksion se... që shkesh të thonë këtë djallë, in fact, une... Dhe me thonë, prindit e mi, po s'kan shku me një udhim për punë. Dhe me thonë, jasht këti fshatit. Qëfar fshat në kuj mëre? Ko ka fshat i bukur, a? Gati se fshat jem atje, kësë uf. Ja me bukon qështë, super i shkon. Amo, dhe me thonë, shqipet e mi, a une ko kam vetën e shtëpi. Qështë po s'kan bo qëtë loj, shumë grafika në forë, si kur për një me, shit. Okej, okay, shqipet e me thonë, une jem vetën e shtëpi. Prindit e mi kanë shku jashtë këti fshatit. Edhe këtë djali... Oke, okay, që atje një kjerë, a kemë rë? Po... Aha... Thash mos për nëllët që tu në i kjerë. Dhe me thonë, unë jam vetën e shtëpi. Oke, okay, që të fotën shumë mere, këm po në për pikturat të ndryshme në për loja, që të figurë. Nuk e di, është që kjo është... Oke, okay, vësh pak... Kjo është Afrodita, mundët më konë... Angel i dashuris. Zeus, nese, mos të ima soj timës. Dhe me thonë një vetën në shtëpi, edhe inshola shkën gjithë shka mira, bën me pi një kafe. Aha, ko kam konë të bon të tyra. Qa bun? Aha. Qa pas ku më shkrujt mëre këtu? Dhe tyra të matematikës, që pa shalojnë? X bërabort me 5, minus y u. 2 plus 5, minus 9, plus 6. 7 plus 6, minus 5, bërabort me... Një nëmë dhejt ndohet, a sim të po mirë, sim të po mirë. Okej, okay, matematikë po s'kom su, ha? Valla, për shepe shepe se jam be Po jam be, unë për e be Po unë jam imësimit be, po nuk i di që jam të bu. Okej, okay, po duka me dalë jashtë shesoj dirës. Jashtë shesoj dirës, po Qëka unë të bu më në krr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 
Mom. Okej. Okay. Ah, fajloj, që shqipe, po mu ishtë dhe me thonë me këshirë mesoshe që ka të më kanë shkujtë mami jenë. Okej.
Mami më ka thonë, aha, po mu i kjo dhe mi ledzu mesajt, okej. Dhe më thonë sot, nora 9:24, në mëngjes. Une i ku më thonë mamit, prit, kur kini me ordhju nga, adin kur kini me ordhju shpi. Mami më tha, babi edhe unë kena mu këthuj të honën, honey, i doshur. Atë ku më thonë, diqka dje. Une i thash, cool, mirë, a jam tha, take care, honey, sleep on time. Kujdeso për vetën, flej herët, tani une i ku më thonë, ju premtoj se kom e lujt, kom e mor Xboxin, qysh ju kom premtu juve. Dhe me thonë muj me mor qatë përçindjen tem. A muj po thot me thirë meson edhe gjoshin të une me orë. Dhe me thonë une pitha mamit, a bon me thirë shokët e mi me orë të une. Për mi bo detyret, për farë detyret, për me lujt Xbox, për s'ka thonë PlayStation, nese. Of, mami më ka thonë, po mund është, më thirë mund që se të duhet ndo një gjë. Mami më thamë tani, këshur tha mirë, i sigur të këshur i tha dyret. Edhe këshur në tha nga dritarja. Po qka ko me i mam, qka ko me ordh. Ok, sure thing mam, there I may be back by Sunday. Ok, t'kena me ordh dilën, na këshem, po thot prindit. Ta shuni i tha, moj mam, pse po bojnë shumë paranoje. Pse po je shumë me paranoje. Dhe me thonë, unë i kap 14 vjet i pos ka ma. Kuku, shqipe, i mojnë me si sot kër i kom pos 14 vjet. Edhe pse i kom ma shumë. Po e mojnë me 14 vjet, para me në 14 vjet, mu konë shpi vetën. Une isha friksu, në fakt. Në Gjermani nuk freksohen, se këto është manryshe, nuk ndodhen shumë sene. Mirë po në Kosovë mu konë 14 vjetë në shpivesh, ku t'i shojsh qëndë. S'po du shqipe, mi lezo kita, I can promise that my have plans bënet. Ok, ok. Shqipe nuk po... Qëma të ndodhë mërë? Ok. Me cëp po muj ke kraq me vë më ullë. Pasha zotën t'i shka jem të një po është mërë nënën. Mos ka imër dikush në shpi të me, po në vetën jam në shpi. Oj mama, jam vetën më në shpi mos... Am thamër mama, vetën jam në shpi, unë qysh. Mos ka ordhë kjoj gjoshi, kjoj shok jem. E po dhe me ma bo naj prank. Oke, kje që kanë këto? Don't ask me why, but I went straight to my parents' room. Oke, që të koka dhoma e prinderve. Wow! Këshyre për jashtë, shqipe, këshyre! A jeni tu e po? Pasha zotin i person për jashtë, a kete jeni të oborjen. Pasha zotin, shqipe, nuk i di a i kini po. Oke, që ke shqipe propur, se tha mami, a muj me koll dritën, bena që të... Jo, pse mërë s'po bën me koll? Oke, shqipe, më tha mami, tha shkën në friz, tha pusht, kje... Lazonja! Unë e di se vesh Garfield i ja... Lazonjat. Se po thot bënë kraq me bënë më ullë, po thot. Pse? A për me dit, pse për më thot loja mu ull? Pse për më thot loja mu ull? A nështë ta mos ka doshme në qaj me i mrena qaj që kam këshyrë ke pares? A e kam mërë në dirin e mshil me? Fare loj, pa shazo dhe shqipet e minja, nuk e di a mo dikush. Dikush o të dosht. Jashta? Shile mërë dhejrë në nëse sëmë të dosh jash me dollë njerë. Okej. Shqipët e mija po kom qep me kontrolu shpin njerë. Me këshur qëfar shpin këm. Edhe pse... Para me nënë shqipen shpin tonë e mu tut që ka që shumë s'ku po. Vëlla, tut e gjithë dhe jësh. Okej. Muj me thonë se du të pëshku në maspojt ashtë të frizi edhe me ongër që të lazonjën. Po më duhoj se po është benon dishka që atje jasht. A muj me qërë që diren. Po tu të mos po më del nëj moc. Okej, qësh pëshjet ku ka gjithë shka mirë për josht, ha? Gjithë shka mirë be shqipe që s'ki qka mu freksu mërë qëk që kerrat e ec. Kerrat e ec, njerës duke festu. Koa mirë. Këshia jem që a nejna ketë ben regull për taulon tonë që s'ki që a mu friksu në shpin tonë e që ashtu e c'ha lasagna që tu I'm coming for you lasagna. Aha. Me që t'kroqin po thot mu ule me këshur pika dritarja që tu. Se që ka me këshur benonën që e një tonë bo ves. Qka du t'me këshur për jashtë avlo mos ma shtini frikën për pali dhe mërë nënën dreshi. Okej. Aha, kur po ule këtë me thonë Pe ngrin ki këtë roletën për qoj ke lartë për me shiku, jashtë. Okej. Shqipe. Oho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 h
Oh, fucking hell, kuku, ej, far familje koka kja, qas po majka. Qka me marrë, marrë, okej, okay, ta marrë qëtë, food was cold, o pas ka fto, aha, jo marrë, i fto, du të më konë, se prishët. Okej, okay, po, okej, okay, me lonë qëtu, ha? Okej, okay, uj, uja me marrë, okej, okay, right click to drink, po thot, okej. Okay. A pivi, pia lo. Ah, që shpja për salizat. Ah. Kuku sa ujnë pe pika, shipe si kur unë e koka, dhe unë jem shumë masuit vdes. Ah, okej, okay, bol tash mos se pi morësh krupët, gjuje që t'je shishën. Që aty gjuje se je vetë në shpija, pa t'ha. Që okej, okay, okej, okay, se në tira s'po merë, pse? Aha, okej, okay, t'ajna që t'lazon jem përë. Ajte lasagna, apo dush me të hongër? Ja ha në mikrovel, mos du të me shtin se pëthot është fëtu, në fur. Aha, që. Ajde, do të piqesh, do të piqesh, do të piqesh, do të ho unë ty. Më shpak, më shpak, mos du që për jashtë a jem të një dishka. Jo më rinon furra kukat e bon, thash se kamioni mos o të ecë. Që ka qënë po pojnë ka zhjurëm kje furra, ha? Shqipe, po du të me zgatë kryt për jashtë, a pasha zote, nuk e dip se... Nuk e dip... Okej, okay, u bon, lasagna. Food was nice. Ndo këtë shkujt i tha, du të me hunger me këshur televizor. Okej. Okay. Qkojna edhe tullna edhe t'hojna edhe t'këshur na televizor. A ke mërë qëtu, televizori? Aha, që e ku ku ka, okej. Ta lo bukon... Ah, shqipe, momenti ma i lizit që mu hunger e me këshur. Okej. Okej. Qonë ke lasagna kështu mëre? Jo, mës du të me qu njerë. Ah! Okej! Ah, guku kaka! Guku kaka! Pja poj si kur fmin të adin. Kur të këshirin televizore të hongër. Gaga! A du du da da du ne... Hamër lasagna... Po duka me hongër nunën! Oh, oh, oh! Aja dhe pak, oh! Oh, unë thash ka spera, po duka unë me hongër. Me na fort, pasha zudin! I was already feeling very asleep after eating the food. Okej, okay, po thot... Qka në të bëmë... Okej, okay, po thot tash... Ku me hongër bëllë. Duhet me shku mjarros gjumë. Po është kemi arrasim, pse? Mr. Oliver, ma ka qënë një mesaj, shok jem. Vesh pak, pse muzik? O, nale që... O, nale që televizore se po ta kojnë, okej. Okay. Vesh mama, mama nuk ka thonë... Kur gjonë, ha, okej. Okay. Mama në muj me ejka, x. Pse s'për ejka të marrë, nejse. Oliveri më tha, we're gonna have to call it off, man. Something just came up, but you gotta come to to Jessica tom. Okej. Okay. Më tha! Shok i tha, s'po muj tha me orë, tha se qështu, tha u lidh puna. S'po muj me orë, tha të ti. Tha po, ajde tha ti nesër, tha të Jessica. Pse be s'po bond, kur me orë shokt të une be. Sa kështu bo party me ta bre. O, kështu kënojsh be, që ato me kun posë që be party me bo. Okej, okay, shkët alon që ton, që t'ho. E, dhe shkët ja rose, pak që ati nalt. Vesh pak të këshyri edhe një që të prijosh dhe. Mu ka bo vese, shqipe, mu ka bo vese, di shka. Nuk e di qka, nuk e di që për onë është ke loj për me të friksu, a qka onë vesh... Dishka po më mërmenja, ma zi e ku po qatë njërin për jo është aporës. Nga dritorja, ma ka morë menja se dishka ku me ndodhë. Mu. I'm sorry, ma asë gërës ju të moro. O, ne be vlajt, po thët njësë shina. I'm sorry, ma asë gërës ju të moro, don't forget qem dho. Chill out, dude, all good, I probably just go back to bed after qem, okej. Okay. Unë e i thash, okej, okay, be vlo, adhe s'ka problem, hajtë se unë përshkaj pjafus zhumë, shina nesër, unë e pi thomë. Shqipe, po këm qef edhe njerë me këshur për këtu natë, mëson që a i burri, apet. Jo. Pasha zotin ka frisu porë, se bashte u burrem, që kjo është u burrem qëtu. Në fakt, që kjo që tu, adhe që kjo është, nëma që tu ku esh një kjerën. Ha, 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 hajtë të pjafus zhim gjumë. Yes, yes, yeah. I remember I had hunger to do. Dhe tyrat po thotë, du të mi bon para gjumit. Po, ku që ka po ojrin dhe tyre? Aj gore, shqipe, po bëj se qështë që ka po, mërë, kiti ja ka po ojrin. Që për shumë allume, ja ka po ojrin. Okej.
Po çfarë detyra? Okej, okay, po duka mi bën detyrat. Nice. Ne i bëni mirë se mësuesi, ja, tha kush si bën tha, tha detyrat, tha kom ja dhon. Këto mëre kom ja dhon thanish. I got done with homework for the day in about few hours. Okej. Okay. E kom bën detyrat pa thot për një orë. Bravo të koft, Kingi, ora 12:30 i natës. Mama më ka shkruar mesazh. Çka po thot mama? Do të jap too late you kids, I should get to hear from Mrs. Paula this time. Okej. Okay. Po thot, mos rri po thot got, shumë vonë, po thot se më thirr më mësuesi atë nëse vënohesh në shkollë. Oj, mos tani noj mam se pja fuzion me pa shkën në shkollë. Hajde. Po pa me flejt. Tani mund mos gju për në shkollë. Okej, okay, ora 1:16 i natës. Po no në satër. Ora 1:16 i natës. Shipe para me në 1:16 natës me dal gjumi. Nonën ja kojsha, është pak të këshirë që të përjoshta mas. Shipe, është syja pse po të me këshirën se e di se që ke loja ko me pos jump scare, si që ka të friksen, po nuk i dija mu. Besej më son që ke loja me ojna, mos ka një ojna të shpitem. Pasha zotin, me bo me i ojnat, une që shëm fmi, se unë jam adin fmi, 14 vjet i kisha. Edhe që amunet me bo një 14 vjeqar. Okej, okay, muj me këshirë dhe piqit të va. Spo muj kam sen me këshirë. He, bre, nonën. Shumë tërë, ha? Okej. Okay. Dhe me thonë shqipe kjo djali, tha, qkaj të pi uj, tha. Uj? Pse mërë në këtë notë, në këtë moment, uj, ti me pi, hej, ora. Okej, okay, ku është uj, qe? U knasht, të pi, o qysh po ma shti lezetin, bre. Në kom që të na juj, a? Po do të më shkone morë. U a qysh po ma shti lezetin. Okej. Okay. Shqipe, talojnë a ujnë në friza petë se na vynë. Pse s'po i mëre? Ah, nënën ta i mërë që do... A, që du përdo me t'lonë, hesë. Shqipe, a bon me lonë frizin qelë. Për me mbo dritë pak. Se nuk e di o bërë, pëse nuk pëkollën dritat në kuzhinë. Okej. Okay. Okej, okay, Shqipe, po ma merë menja, mu mës du të me shku në gjumë tash. Vesh paka, apo më vjen një ashtë ta unë të ma bo dikush me dritë që ti. Aha, jo, mërë kja. Okej, okay, Shqipe, shkem t'ja fusim gjumë, se vesh halucinacione, jem bon me paranoja. Shkem t'ja fusim gjumë, se s'ka kur gjon nuk në duhet. Kur gjon s'ka ta ujlan, t'heq. Qëpan që ky mërë? Kupa, kupa. Kupa, kupa, pa kapa, kupa, me kapa, kupa, kapa, kapa, kupa. Ok, t'ja fusim gjumë se kemi pi uj. Ta shvesh gjumë i në ratën, neve. Mami, mami, ka që mesaj. You there? No, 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 Kumi nërka u që, ha? Mu fshej. Muj me thirë në telefon, bëna. Mi thonë, o bro, a je ti që ajë përjosht, ha? Ha? Ote mu të rëzemra, për në unë në gjatë që i fshe. Falë, ja, po. Ote mu të rëzemra, shqipet i mje se... Nuk e di ku shumë mërë e borë në këtë vakt. Ora njëj notës. Mama më ka që mesaj. Vesh pak që këtë shtrat jem. Mama më ka që mesaj. Mos më ka thunë, thire. Vesh pak shqipe. Shqipe, vesh pak. Po kom qef shqipe menjë që tu nër kauq. Okej, okay. Tash po kom qef me kontrolu telefonin. Paula sent me. Said he's been creeping through the windows. We're calling the cops. You kids lock every door and hide in your room. Don't answer the door no matter what he does. Oh, kaimena! E the gjumën! E the gjumën!
cilë sigaro, cilë sigaro. Oj mam, oj mam, oj mam. Oj mam, oj mam. Mama, mama, please call the police. Që jam mërë e nunën me asi, me sen, se s'pja qënë? It's Paula e the door. Ashtë Paula, po thot. Mama, po thot. Aha, Paula, ku ka mërë? Kjo, femna jem, Paula që uët. Aha, okej. Okej. Oh, shit! Oh, shit! Wow! Shipe, pasha zote, që krajnes, pasha loj. Kukon sa fto po vjen. Që si ju ka arda dhe juve që këlluja shumë e frikshme, mirë të qëtë video me like, mësë arreni me komentu, gjithashtu me thonë që ju ka frikshtur nërmal, mësë arreni që është ma modhe, bënë subscribe që tani Shipe dhe bënë pjestarë të familjes Abazet, bënë anë një familje shumë e modhe, ju përshëndet të gjithve, Allah u jaurit familjen i rujt, gjithashtu dhe juve po që të fatë lëndërishën të gjithmon jetën e juj, mirë po afshim që jemi shumë shpejt në video të rrallë, bye bye.